Ja pra si e kalojnë kohën ata që presin tjene armja jonë, por në përgjësi kjo ndodhë në Tiranë, se në provincë ka halët të tjera, dhe për këto halë, na flet gjithmonë një vajzë delikate, një vajzë e brisht nga fshati, që qëndronë majmullari dhe shkrua në ditarin që një dit do të bëhet i famshëm. Të Lëza Pipfi! Javu ka qenë plot dhimbje për fshatin tim. Na ka krijuar një bashlekë që nuk hedh dot dyreshta në papad. Mos e pyet më. Përcollëm gjelat e detit dhe pulat për në Tiranë. A të shkretët, sa keq na erdhi. Jo, unë nuk e di se ç'është fëmia se nuk ka mber, po ç'është gjeli e di. U vishëm tërë si fshat, e dolëm në qendër të fshatit, morëm dhe gjelat e pulat, u vishëm bukur si për fest, e a thua se po i përcillnim gjelat për në shkollë në Tiranë. Po jo, të shkretët, po i përcillnim, Merime kishte marrë gjelin në kraharor, duke si ku po jepte për të pirë. Ishte mësuar me te, dilte në përfshat, e lidhte në shtizat, edhe heste, aq duaj, sa të lidhje pulën brapa dhe pasaj gjelat vini vetë. Ane të shkretë, sa të të shpëruar jemi që na ikën gjelat, me zina u shkëput shpirti. Të thjem të drejtën, ato nuk na kanë hapur fare probleme, as me shtetin, as me ligjin. Madje as me komshiun, unë nga të ronin edhe as i kuptonin fare. Gjelat e tasimit e kishin bërë kotecin tosi të i ishte koteci gjagjajt. Ah, që bësh lik që pëndjeji mu këtu në shpirt, njësi malëngjim. Njësi nostalgji, njësi ashu. Vetëm babi Lazi nuk erdi për t'i përcjell. Vuan nga tensioni shkreti nuk i duron do të ndarjet. Edhe unë ati i kam gjarë, jam shumë e ndjeshme. Po nejse, erdi kamioni për të marë gjelat. Aty ishte shoku i prelës. I mori gjelat dhe i hithë në kamion, fiqiu! Që bëhë tire, i tha Merimja, ku t'ja edhë gjelin ashtu? Ike në pajzotin e lira atë se duan të hanë ata në Tiranë. Po po, tha, duan të hanë. Kurse sheqeria filloi të qaj, ju kujtua kur e të trenua nga Tirana në Gogolas. Ashtu po të trenonim ne gjelat nga Gogolasi në Tiranë. Aty ndërhyra unë, i thash, mirëni pozitivisht. Po, tha tasimi, mirëni pozitivisht. Neve, i dham gjelat, morëm lekët. Se di unë që është pozitivisht, tha Merimja, unë di që ne i rrisim, ata i hanë. S'kishte faje shkreta, se ishte mësuar, s'kishte njëri në shpi, vetëm gjelin kishte. Gjeli, gjelesh, po se qka një gjemë të mirë se njëriu, eshtë, më i mirë eshtë. Shuna shkoj java për qoka ke njëri tjetri për gjelat e humbur. Jo, kemi shitur gjeladherë të tjera, edhe jemi këthyrë të gëzuar në shtëpi, po kësaj radhe u të shpëruam shumë, edhe i shitëm edhe më shtrend, po prap nuk na dalin lekët. Bote e çuditshme. Na shihu që kisha për të thënë e thash, falenderimi do vit i bëj këtu një patrioti prelës, falenderusi! Falenderusi!